Përshëndetje. Përshëndetje. Të Naim Mabozi. Kush? Naim Mabozi, Telepingo. Po nëse që ma kishti mere ki kastravec këty, kush e kë, që më da kë? Po do i ka thirr gabim, luja lojen, luja lojen. Ha, të Telebingo për thua? Telepingo. Pa pse s'po ka zënë, vëlloje, pse s'po ka zënë? Ah. Zgjedheni numër për 1 deri 10 i nderuar. Numrin 7. Let e fletores a shkyhen a shkoqen. Koqen. Ishte një kohë që askush nuk e dinte datën e pavarësisë, ndërkohë që Hashim Thaçi e kishte. A e kuptove A? kastravec? S'kuptova sen. Kuptove, a? A ishte një kohë që e dinte, ndërkohë një kohë që se dinte. Ja, mos e ftir, mos e ftir, mos e banalizo. Ishte një kohë që askush nuk e dinte datën e pavarësisë, ndërkohë që e kishte Hashim Thaçi. Edhe Kyshere. Po më duket ti s'ka ke Naim Mabozi hiç, po s'po merresh me humor, po merresh me politikë. Valla, pse ke thirr gabim ti, a ka fajën, a pse je ti hote kastravec, a ka fajën? Ata jam Naim Mabozi Telebingo, zgjidhe një numër. Me qa them unë merru ne? Edhe me humor, se ke humorist. E mos më merr me politika? Ja, be çfarë politike, le politike, vlla jam. Po që dy vjetë më ka thënë mua opozita e analistat merë me humor, mos u merr me politikë, merë me ato, merë me këto, më jepshin mua leksione. Po kur dulen humoristat, komedionat rus, që ja u bënë prank kryeministrit, shkojnë për krah.